Përshëndetje të dashur nxënës. Sot do të mësojmë teknikën e goditjes në futboll. Teknika është një nga elementet kryesore të goditjes. Ajo fillon të mësohet qysh në fëmijëri. Mosha më e mirë për fillimin e mësimit të teknikës është 8 deri në 10 vjeç dhe vazhdon në të gjithë karrierën sportive duke u specializuar vazhdimisht. Teknika për të përsosur kalon në 3 faza. Faza e parë është faza e përgjithësimit. Në këtë fazë janë në punë grup muskuj të shumë. Në këtë fazë kemi harxhimin më të madh të energjive. Faza e dytë është ajo e përqendrimit, ku sportisti përqendrohet më shumë në një aspekt të vetëm. Në këtë fazë, harxhimi i energjisë është më i vogël sepse në lëvizje marrin pjesë vetëm ata muskuj që kryejnë lëvizjen përkatëse. Faza e tretë është ajo e shprehive lëvizore, e përsosjes së lëvizjeve në maksimum. Në këtë fazë, harxhimi i energjisë është shumë më i vogël, ndërsa rendimenti shumë më i madh. Sot do të mësojmë goditjen me pjesën e brendshme të këmbës, me trinën e brendshme, me trinën e jashtme dhe me trinën e plot. Së pari do të sqarojmë se kush janë këto pjesë në këmbën tonë. E brendshme quhet sipërfaqja nga brenda këmbës që fillon në fund të gishtit të madh e përshkon në nyjen e këmbës dhe përfundon në pjesën e brendshme të themrës. Trina e brendshme quhet sipërfaqja nga fundi i gishtit të madh deri para nyjes së këmbës. Trina e jashtme quhet pjesa nga gishti i vogël deri në afërsi të nyjes së jashtme të këmbës. Trina e plot quhet sipërfaqja sipër fundit të gishtrinjve ose për ta kuptuar më qartë, pjesa e liseve të këpucës. Goditja me të brendshmen përdoret në vrull ose në vend. Vrulli nuk duhet të jetë më i madh se 2 deri në 3 metra, pasi është i panevojshëm sepse vetë forma e lëvizjes së këmbës goditëse është e tillë. Siç e shikojmë dhe në foto, vendosjen e këmbës tek topi, pra goditja me të brendshmen. Trina e brendshme përdoret më tepër për krosimet dhe pasimet më të forta e më në largësi, për gjuajtjen e faullave afër zonës dhe gjuajtjet në portë. Shikojmë dhe vendosjen e këmbës tek topi me trinën e brendshme. Trina e jashtme. Goditjet me trinën e jashtme përdoren për pasime dhe goditje me fallco. Pasi trina e jashtme ka një sipërfaqe më të madhe dhe krijon një siguri puthitëse me topin. Shikojmë dhe goditjen me trinën e jashtme. Shikojmë vendosjen e këmbës tek topi. Trina e plot. Me këtë goditje jepet mundësia e plotë e shfrytëzimit të forcës dhe goditjes sa më larg. Vendosja e këmbës tek topi me trinën e plot. Me trinën e plot bëjmë dhe goditjen më të fort drejt portës. Ju jeni kampionët e së ardhmes. Faleminderit.